jemi në transmitim të drejtë për drejtë, ndërruar shikues, përsëri me në hapësirën e të ftuarit ditës, me mua në studio është aktori dhe regjizori Edmond Budina. Zoti Budina, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Referuar protestës ditës djeshme, në cilën ju ishit pjesë aktive në podium, mbajtët fjalën tuaj, a e arriti qëllimin protesta e opozitës ditën e djeshme, si e pat ju vetë, duke qenë se e prisnit një protestë të tillë? Për mua, çdo protestë që bëhet është mirë, domethënë, të themi atë që është edhe në një lloj kuptimi shqyr që ka njerëz që akoma protestojnë në këtë vend, sepse me këtë mënyrë të arsyetuarit të këtij vendi ku njerëzit intimidohen, ku njerëzit friksohen, ku njerëzit kërcënohen, është e vështirë të mbledhësh njerëzit. Është shumë e vështirë të mbledhësh njerëzit dhe t'i ngresh ata në protestë. Në këtë aspekt mendoj që protesta ja arriti qëllimit për mendimin tim dhe ato që duheshin thënë u thanë dhe për më tepër tregoi që njerëzit janë të etur në një lloj kuptimi kështu për të ndryshuar gjërat. Domethënë nuk hezitojnë më. Një protesta është edhe një vrarje frike, është një vrarje e indiferencës, domethënë të njerëzve. Në këtë aspekt them që protesta ja arriti plotësisht qëllimit dhe u bë shumë mirë që u bë. Dhe unë do të thosha që sa më shumë protesta të ketë, aq më mirë është do të jetë ky vend, sepse kërkohen të drejta. Kushdo ka të drejtë të protestojë, të thotë fjalën e tij dhe duke protestuar gjërat përmirësohen. Po, zoti Budina, jam dakord sepse kjo dëgohet shpesh, sa më shumë protesta aq më mirë bëhet, po, protestohet kudo në çdo vend të botës, por duke patur parasysh atë çka ndodh në Shqipëri, politikën shqiptare dhe kur kërkohet një rotacion media nga ana e opozitës, Partia Demokratike dëshiron të vijë në pushtet. Protesta të tilla, a e arrin qëllimin? Sepse dakord, protestohet në formë numerike, duke futur këtu edhe protestën përpara bashkisë. Por sa arrihet qëllimi? Pikërisht, sepse thirrjet përpara protestave janë ditët e fundit të qeverisë, Rama do të largohet, por Rama nuk largohet asnjëherë. Kjo bën pjesë në retorikën politike, është normale që dikush do të thotë. Para vështrimin e një aktori, regjizori që për mua, domethënë, duke insistuar natyrisht, nuk është se me protestë ditën që do bësh protestën do të rrëzosh një qeveri ose do të rrëzosh një sistem. Për më tepër që ne nuk e kemi atë mentalitet, nuk e kemi atë psikologji të marrurit të fajit. Neve bëjmë faje, bëjmë skandale dhe nuk marrim asgjë përsipër. Dhe kjo është fatkeqësia jonë. Dhe si rezultati kësaj, edhe protestat duken të pavlefshme. Në një vend që ku njerëzit janë më të hapur, edhe më të kulturuar, pa hezituar fare, natyrisht e perceptojnë më mirë protestën. Ndërsa këtu kene është një qikë vështirë, sepse ti shikon që këtu plasë njëri skandal në bas tjetëri dhe askush nuk mban përgjegjësi. Dhe kjo është e frikshme. Prandaj ndërgjegjësimi qytetar është shumë i mirë për mendimin tim. Edhe kjo protesta, sa më të protesta, sepse njerëzit duke dalë në protest, e thashë edhe pak më parë, vrasin frikën e tyre, shprejnë opinionet e tyre, të cilat mbase e kanë vështirë të shprejnë në vendet e tyre të punës. Për shembull, një punonjës bashkie, mbase e ka të vështirë të thotë opinionin e tij në qendrën e tij të punës për të rregulluar gjërat. Magar dhe një aktor, e kupton, e kanë vështirë të thonë mendimet e tyre për mangësitë në punën që bëjnë. Duke u bashkuar në protestë, duke hedhur një ide, duke qenë të gjithë së bashku, padyshim që kjo nesër, pas nesër do të ketë rezultatet e saj. Dhe kjo për mendimin tim është shumë pozitive. Për sa i përket faktit pastaj që këtu askush nuk të dëgjon, kjo është një tjetër gjë. Unë personalisht do të isha edhe për një radikalizim të protestave. Nuk është asgjë. Në çfarë forme? Në të gjitha format që mund të jenë. Të gjitha format, është se neve shpesh themi kemi frikë jo se duhen protesta paqësore, se unë nga eksperjenca që kemi pasur me teatrin, më thoni, në Shqipëri është bërë në një herë protest më paqësore se ajo për teatrin, ku ne protestuam në mënyrën më të qytetruar të mundshme, deri me shfaqe, me aktivitet artistik. Një tjetër protest e ngjashme ka qenë ajo e armëve kimike, në fakt masive. Ajo ndodhi, u bë një herë dhe ndodhi dhe iku, po ndërsa ne ndonjëm vite të tëra atje, me vite dhe bëm shfaqe, ata nuk, tek protesta e armëve kimike, nuk u bën shfaqe. Edhe me gjithë atë nuk në dëgjuan, erdhën si bandit, natën, në pikë të natës, e shëmbën me njerëzit brënda duke rizikuar jetët e njerëzve. Atëre kjo qytetar, që duhet të bëjë
sipas jush, domethënë sipas nesh, ç'duhet bëjmë neve, duhet gjithnjë të kthejmë faqen tjetër sepse pushteti është agresiv, se pushteti të dhunon edhe duhet të krijojmë përsëri frikën e të qendrurit, e të ndonjurit sus, e të ndonjurit i servilosur përpara pushtetit, jo. Unë mendoj që çdo lloj proteste është e justifikuar kur pushteti nuk të dëgjon. Protestat, zoti Budina, duhet të pyes pak, sepse folët edhe për pjesën e teatrit. Duhet me dhe pak tek ajo për para Bashkisë Tiranës, protesta, që janë zhvilluar një 15 të tila në Mosgaboj. Thuhet nga opozita se kjo është një protest e organizuar dhe me nisëm të aleancës për teatrin, por edhe me mbështetjen e rithemelimit fillimisht, kur ende nuk ishte dhënë vendimi për vullën e Partisë Demokratike. Në të vërtet, sa e aleancës teatrit është kjo protest për para Bashkisë? Nisma niset nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, për të të mos keni asnjë dyshim, ishim ne që e propozuam atë, por natyrisht neve kemi kërkuar aleanca. Aleanca me të gjithë ata që janë kundër këtij pushteti. E keni marrë këtë aleancë? Po, pa dyshim që e kemi marrë. Për faktin që ata na mbështesin në këtë, ne nuk e kemi pasur vetëm me rithemelimin ose Partinë Demokratike. Ne ja u kemi bërë ftesën të gjithë atyre që janë opozitarë. Por më tepër qytetarëve, pra. Kush të dojë të vijë, le të vijë. Natyrisht, Partia Demokratike na ka mbështetur, Partia e Lirisë na ka mbështetur. Është normale, ata që nuk e gjejnë vetën në këto, ose bëjnë si kur janë opozitar, natyrisht nuk vinë. Unë për shumë nuk e kam problem të shkoj edhe në një protest tjetër, ku e shoj që është e mirëfillt protest, kur nuk ka interesa prapa, sëpse bëjnë shpesh edhe protestat cilat janë të orientuara, të diktuara, qoftë edhe nga pushtetin në fundë fundit, edhe ku ata që organizojnë protestat edhe përfitojnë nga të protestat. Në rastin tonë nuk ka asë një loj përfitimi nga kjo pikpamje. Ne kërkojmë aleanca, opozita në mbështet, Partia Demokratike, Partia Liris, dhe ne e vazhdojmë këtë protest. Por, kjo protest është fillimisht, është iniciuar, pa dyshim nga aleanca për mbrojtjen e teatrit. Dhe ju e shikoni që atje, naturisht, ka njerës që flasin edhe nga partit politike, po ka dhe njerës nga aleanca për teatrin që flasin dhe thonë opinionet dhe tyre për saj përket. Qëndrojmë pak tek aleanca për mbrojtjen e teatrit. Ju e thatë dhe përmëndët që ka përqen një rezistencë e gjatë, madje dhe shfaqe janë zhvilluar në formën e ndërthurjes edhe me të protestuarit, por sa e unifikuar është aleanca për mbrojtjen e teatrit tani? Kujtoj këtu dhe mbaj mend që shumë nga aktor, regjizor, artist ju lanë rrugës, u shkëputën, nuk qëndruan. I kemi komentuar bashkë këtë pjesë, keni thënë që jo gjithkusht mund të qëndrojë, është i lirë të vazhdojë, edhe pse zhgënjimi mund të ketë qënë prezent. Edhe të njëtë një do themë prapë, kush lodhet ikën, kush s'lodhet vazhdojnë në rrugën. Për shumë ka pasur raste që neve, ne kemi bërë disa kalzime në SPAK, që nga kryeministri, kryetari bashkisë dhe të gjitha ta që... Sa të tila kanë shkuar? Po e di unë në tashisë më kujtojt, janë gogja, do me thënë, të mdrejtë numërin që mos gaboj nuk po e them fare, po janë gogja, dhe në SPAK kemi shkuar, nuk e di një 20 erë, po, kemi shkuar në SPAK. Dhe ka pasu prej atyre që nuk kanë qenë dakord që ne të bëjmë kalzim për Edi Ramën, nuk kanë qenë dakord që ne të bëjmë kalzim për Erion Velin. Ndërju. Në ata që kanë qenë aleancën e teatrit, atyre, s'mund të vazhdojë të njëjta rrugë, do me dhe në së bashku. Ti nuk do në regullë, por kjo nuk me ishte drejtën mua të them që unë jam pjesëtari aleancës, sepse në kuptimin e asaj, ne nuk jemi një shoqatë, ne jemi ca njerës të mbledur në frymë, që e gjejmë vetëm nën këtë sigil, e cila ka filluar, po themi, 7 vjetë më parë, edhe vazhdojmë në këtë rrugën që kemi zjedur, në rrugën e drejtsis, të themi, juridike të problemet, sepse e pamë që me të gjitha metodat, këto paqësore, shumë paqësore, në asgjë nuk bë, atëre kemi zjedur këtë mënyrë tjetër. Do të thuash sa je i kënaqur nga ky sistemi drejtësisë. Jam fare i pakënaqur. Jam fare i pakënaqur sepse ka 4 vjet që neve i kemi bërë këto kallëzime dhe nuk ka lëvizur qimia, të themi kështu. Dhe kjo është e turshme për një sistem drejtësie, se në fundë të fundit nuk gjete asë një shkelje në atë që ka kemi kallëzime që kemi bërë. Kthej përgjigje. Kthej përgjigje, po mbyllët që është. Mbyllët, ose qoj për gjykim.
ose ka dhe një gjë që është flagrante, do më thënë vendimi gjykatës kushtetuse, është evident atë, është i dukshëm, ku thotë në bashkia t'i rikthejë pronën si qishte në datë 7-8 maj, nuk më kujtohet, Ministrisë Kulturës. Ata e këtë shimë prishur, edhe këtë vendim nuk zbatohet. Prona nuk është të trualli. Këta thonë, me që u prisht ashi, s'kemi që këthejmë vetëm truallin. Jo, nuk është këshu. O, ka një gjykatë kushtetuse, cilë duhet respektuar, duhet vendimi saj, duhet quar dheri në fund. Vërtet e prishe. Po pse e prishe? Duhet të paguash për këtë. Ose këtheja ashtu ndërtoj, rindërtoj dhe paguaj me nga gjepi jotë. Këshu që në këta aspekt, them që ne kemi zjedur pikërisht këtë rrugë. Ka nga ata që nuk e duan këtë rrugë, ka nga ata që janë lodhur në këtë rrugë, ka nga ata që kanë qenë edhe të futur nga pushteti, në të aleansi kemi qenë, dhe kanë bërë loj gjera, shmune dhe sot e kësaj dite. Dhe që ju e kuptuat më vonë, apo? Po, sigurisht, po zbuluan rrugës gjerat, zbulojnë rrugës, sepse ti e shikon qëndrimin e njerit e tjetrit, edhe e kupton që nuk funksionon ajo gjë. Ka nga ta, për shumë, që thoshin që djemave, Edi Rama ka rënë, për shumë, që në ato filimit e saj. Edi Rama kanë kaluar 4 vjetë dhe s'po bia koma. Kjo pra është ta e që po themë, për thirjet për para protestave, në këtë të vështrime ka po. Kjo punë do të vazhdoj kështu, se cili zgjeth mënyrën për të protestuar. Me gjitha të ju jeni qëndestar, jeni shumë aktiv, por unë do thoja optimist, më shumë apo më pak, për të ardhmen, me këto kushte që jemi tani dhe me zhvillimet që ndodhin, qoftë mazhorancë, qoftë opozitë, sepse... Unë jam optimist o pesimist. Në kuptimin që, naturisht, ka gjëra që shkojnë më mirë, ka gjëra që shkojnë jo mirë, dhe nuk mund të thuash në këtë vënd, është i qikë vështirë të jesh optimist, të them të drejtën, sepse është jesh zakonisht të vështirë. është jesh zakonisht të vështirë, sepse këtu, kjo qeverisje, sidomos në këto 12 vitet që është në pushtet, ka krijuar një korrupsion, një kalbje të sistemit në qeliz, do thosha. Dhe është fatkesi e madhe që masa e madhe e popullit e ka përthithur këtë. Dhe korrupsioni është bërë i natyrshëm në Shqipëri. Për shumë, shkon të marrësh fjara vjen në pensionin, do të lesh në 2 leka atje. Shkon të bësh një veprim, ajde mere pje për një kafe. Do më thëmë, kjo ka yrë në genin, pastaj për të mos folë, pastaj për kërcënimet ju bëhen njerëzve që janë në punë, për të mos folë, pastaj për heqen nga punaj. Ka mënyra nga më të ndryshme për t'i intimiduar, për t'i friksuar njerëzit të cilët ka një mendim ndryshe. Për shumë, unë sjell rastin tim konkret, unë vitën parë kur ishim në qendër të televizijës për teatrin, paraqita në qendër kombëtare të kinemas një projekt filmi. Edhe më thonë që ke fituar dhe mbas disa minutash, 20 minutë, më thonë na falë se gabua me bëme se s'ke fituar e ku diunë se qfarë. Në më thonë, kjo është një formë intimidimi që i bëhet njerëzve që kanë një mendim ndryshe. Dhe kjo shoqëri nuk mund të shkoj për para kështu, me që unë kam një mendim të kundërt, me qeverin shteti duhet të funksionoj. Shteti duhet të funksionoj në të gjithë halkat e ti. Pse një njeri që ka një mendim të kundër ti nuk i e pas projekte, e pengon, e bën. Kjo është skandalozë. Pra në them që nga njerë, përgjësisht, jam pesimist në këtë drejtim, por optimizmi është bërë në meja. Tani unë duhet qëndroj pak tu, sepse duhet ndërthur bisedën tonë, jo vetëm të këpjesa e politikës dhe shka ndodhë i dhënë e djeshme, ku ju patët fjallimin tuaj, por edhe këpjesa të qënit aktor, regjizor në linjën që ju po flisni tani. Sa e vështirë është të bësh artë në këto kushte dhe qëfar projekti mund të keni që nuk po... Nuk po e bëni do të për para, zëti Budina. Sëpse jeta juaj ka qënë mes Italis, Shqipëris, jeni i përqëndruar më të e për tani në Shqipëri. Si po shkon? Naturisht, unë personalisht në një loj kuptimi ndjejmë si Delezes. Ska pas një gjithë e them këtë. Edhe është e vështirë për mua personalisht. Ku e ndjeni më të e për këtë? Edhe kudo. Kudo, kudo, kudo. Do më thënë të njerëzit që janë në për institucione. Kuptojë. Nërsa në raport me popullin, me njerëzit... Vjeni respektive. Kjo është një tjetër gjëfare, do më thënë edhe ndjehem jashtë zakonisht mirë. Problemi që ndronë që këtu kanë edhe frikë. Për shumë, kam unë një diçka për Sami Frashin, fjalëve. E kam propozuar në dy televizione, nuk duhet i përmëndë, edhe jo po sot, jo po nesër, jo po të shojmë, jo po të bëjmë, kanë frikë. Kanë frikë, s'kam ezitimin të them që kanë frikë.
Çfarë është kjo për? Sepse është një lexim që unë i bëj Sami Frashit dhe natyrisht e bëj në paralel me politikën e sotme, me situatën në cilën gjendet. Po është një spektakël. Është një lloj mënyre të treguari ose të vëni në dukje të një vlere të jashtëzakonshme siç është Sami Frashi, por duke paralelizuar me ditët tona. Dhe natyrisht besoj që ka një vlerë. Është e vështirë ta realizoj këtë gjë, them të drejtën, është shumë e vështirë. S'dua të përmend as emra asgjë, po kjo është e vërtetë. Po në pjesën e filmit? Në pjesën e filmit, thash, nuk ma kanë bërë konkretisht në pjesën e filmit. Të paraqes për shembull një projekt në teatr, fjala vjen, ne jemi përplasur për çështjen e teatrit kombëtar dhe është shumë e vështirë që unë të dhe pjesë, edhe nuk duhet të ndjem asë edhe i poshtruar, se në fundit ti mund paraqisë është një pjesë, edhe jam i sigur që ata nuk të aprovojnë dhe ti ndjehesh i fyer, ndjehesh i poshtruar. Jo, më mirë unë bëj gjërat që duhet bëj dhe tashti së fund mi jam marrë me shkrime, kam botuar dy romane. Po pjesa për të realizuar një film në formë private, sa mbështetje mund gjej aktorit për të? Kam përshtypjen që nuk gjen mbështetje në Shqipëri, në qoftë se nuk filmi nuk është komercial, po dhe po ishte komercial në Shqipëri, nga pikpamja private. Flas me një figurë të madhe, si Edmond Budina, që ka bërë filma nga më të suksesshme, duhet i problemi që ndron këtu. Unë nuk dua të akuzoj askënd. Por aji që eth para privatisht në Shqipëri për të bërë filma, kam përshtypjen që nuk janë para, do më thënë, të pastra. Më vjen keq që e them këtë, por kjo është ndjesia ime. Le të dalin, të justifikojnë, të bëjnë si duan, po unë këtë mendim e kam. Edhe unë këtë gjë nuk e ndjej të bëj, të them të drejtën. Nuk e ndjej të bëj për arsyen e thjeshtë, sepse jam edukuar në këtë mënyrë dhe jam rritur me këtë mentalitet, me këtë psikologi. Më ka ndodhur njerë me letrat e erës dhe erdhëm këtu për të gjiruar dhe më kërkonja një vënd gjirimi dhe më thamë shko gjiron në shpina një që ishte shumë e mire e shpia e ati njeriut që do gjironja dhe më përshtate për dhe më thamë që mora vesh që a ishte i përzjer me krimin. Atër i thashe, jo, unë bëj një film kunder krimit dhe të shkoj, të gjiroj në shpinë ose në ambjentet e një njeriu që merret me krimin, jo, kjo nuk është ndershme, pa patjetër. Nuk është ndershme nga ana ime. Kështu që unë në këtë aspekt kam bariera në një lloj kuptimi. Po kjo nuk ju ndale, apo jo? Kjo nuk ju bën të ndale. Jo, jo, unë nuk ndalem, unë i bëj gjërat e mia, do më thëmë përpiqem të realizoj, të materializoj atë projektet që kam. Dhe fatë që jeni pozicionuar të këshkrime tani, apo jo? Qëfar po bëni konkretisht? Por bëj dramatizimin e romanit tim të fundit, i cili është Natë Zjarit Barë, që e kam sjellë, kemi foluar dhe bashkë këtu, kam shkojtur skenar, dy skenar të cilët shpresoj të realizohen Italisë pari, dhe pastaj në qofë se do tjetë mundur të bashkëpunohet me Shqiprim, do t'ishte një gjë shumë e mirë. Si tjetë e mundur. Ne flasim me një aktor, me një regjizor, folëm për aleancën për mbrojtjen e teatrit dhe ju keni gjithmonë edhe shpirtin e protestës. Tani duhet ju pyes largë aleancës për mbrojtjen e teatrit, por si një qytetar, si një artist mbi të gjitha. Për çfar duhet protestuar më së shumti në Shqipëri dhe të dilet aty ku vërtet thuhet se i bëhet presion Edi Ramës? Nga forca qytetare, jo nga opozita në këtë rast. E qartë, edhe opozita qytetare janë dhe dhe... Po them, jo nga mengjurime politike që ndoshta dëmtojnë. Është shumë vështirë në Shqipëri të bësh protesta thjesht qytetare. Është jashtë zakonit, sepse njerëzit janë shumë të politizuar, janë të ndarë, o këtej, o andej. Për shumë një protest, unë do të mirë prisnja të ngrieshin të gjithë artistët e këti vëndi, të cilët në kryeqytetin e këti vëndi nuk kanë një muze kombëtar, nuk kanë një teatr kombëtar, nuk kanë një galeri artesh, nuk kanë një teatr kuklash, nuk kanë një cirk, kanë një bibliotek varfanjaket në ato kushta që është, ma dje nuk kanë asë ministri kulturët dështi që është shkrirë. Do t'ishte shumë mirë, nuk kanë një ligjë për artistin në Shqipëri, në përkëmbet kultura në Shqipëri. Asë kush nuk e vë ujë në zjarë, dhe ata që meren me letërsin, me artin, ata shqyqyrë marrin në një projekt e këtu dhe heshtin. Heshtin dhe nuk e ngrinë zërin. Unë do të mirë prisja një gjithë të këtiloj, që të ngrinë zërin gjithë bashkë.
Se këtu ndëgjova që flitet edhe për teatrin e pavaru, ku dhe unë, këtu s'ka teatr të pavaru. Këtu teatri është i varur o nga politika, o nga paraja. Këtu teatri, për shumë fjallë vjen, duhet të kishte përparësi nga shteti. Ti jepe përparësi teatrit privat, ti jepe mundësia për të financuar, ti jepeshin ambjente, si që japin me një euro, fjallë vjen, ku dhe unë për... për biznes, e tjerë mund t'jepeshin për kulturën gjërat të këti lojë. Dhe jo, ju jepet vetëm atyre të cilët janë në shërbim të pushtetarve. Nuk e kam fjallin vetëm për të pushtetë, edhe në të shkuar në ka qënë këshu. Sepse ne, e thashe dhe pak në parë, ne jemi te i s'ka ish mërisht të politizuar, si qytetarë së pari, por edhe si artist. Unë nuk shoh zërat lirë këtu, që të shprejnë opinionin e tyre me artë, me gjërën. Më thoni, kush ka bërë një shfaqje kundër sistemit këtu? Unë edhe një shfaqje që bërë a profetin e kokoshkave, që e shfaqje atere në presidencë, nuk pata më mundësi ta shfaqje në vëndet tjera. Ja ku bëjë një shfaqje rrugë, po themi. Do të shkosh, do të japësh shfaqje në vëndet të ndryshme. Duhet të paguash, duhet të bësh, duhet të jesh i afert me ata që gjestojnë, atë që drejtojnë ato sala teatri. Që që është shumë vështirë për të mbijetuar në këtë vënd. Por duhet dim një gjë, një vënd që nuk je për parësi kulturës, a i vënd është i marë fund. Dhe pra ndaj jemi ne në këtë gjëndje, sepse kemi në përkëmbur kulturën në mënyrë të jashtë zakonshme. Pra ndaj jemi në këtë situatë. Shumë faleminderit, zoti Budina, për bisedën. Faleminderit dhe juve. Isha në bisedë me aktorin, regjizorin, zotin Edmond Budina. Ne do të shkëputemi këtu bashkë nga transmitimi drejt për drejt në ruar shikues, një hapësirë publicitare, më pas do t'jeni me çështjen e ditës. Qëndroni në News 24.